U përmend diçka këtu që duket si e vogël, po është e madhe. Kjo qeveri që kur unë kam marrë besimin nga shumica e shqiptarëve, ka bërë dy gjëra për pensionet, që po të ishim bërë shumë vite më parë, nuk do ishim këtu sot, si për shumë reforma tjera. E para, kjo qeveri ka bërë një reformë pensionesh në 2014, e cila bën që po të shikoni sa është pensioni i atyre që dalin në pension pas 2014, bazuar tek kontributet, me shumë nga ju që keni dalë për para 2014, për të njëjtat vite pune, ata e kanë pensionin më të lartë. Pse? Sepse reforma u bë me thuajse çerek sheku divones. E dyta që ka bërë kjo qeveri e Partisë Socialiste është që qysh në kryetherës në atë reform ka thënë dhe ka shkruar, ne nuk mund lëm asnjë të moshuar në mosh pensioni pa pension. Edhe pse nuk figuron në asnjë lloj regjistri sigurime shoqërore dhe kryesisht është kategori e gjysheve që kanë qenë shpjak. Këtë e kanë shumë pak vende në Europë. Në atë Europën e zhvilluar atje ka njerëz mosh pensioni që s'kan pension fare. Se s'kan kontribute. Dhe i mbajnë fëmijët e tjerë e tjerë. Nuk kanë pension. Natyrisht që pensioni social që kemi ne është i vogël, nuk diskutohet. Por ama skema që ne kemi është mbulimi universal, pra ne nuk lëm asnjë pa mbuluar. Tjetra, kini parasysh që duhet kujtuar se gjitha këto janë shumë të mëdha. E njëjta gjë është për shëndetësinë, por nuk duhet zgjatem këtu. Sigurinë shëndetësore, shmangin sigurinë shëndetësore. Janë aty rreth 500 milion të tjera, pra janë rreth 1 miliard euro në total afërsisht, që çdo vit buxheti i shtetit i nxjerr për pensionistët dhe për shëndetësinë, për të mbuluar gropën e madhe të viteve të kaluara pa reforma, të viteve të kaluara kur u morën, u shkatruan gjitha, u vuzjarrit të gjithave dhe dolën njerëzit në pension nga 40 vjeç dhe nuk kanë dhënë kontributet dhe s'ke si mbulon, të viteve të kaluara kur njerëzit ikën dhe tani kthehen këtu pensionist nga Greqia, mbasi kanë punuar atje 30 vjet, thonë po mirë, mos kaq dhe pensioni mua, po më fal, po s'ke qen këtu. Qen atje. Dhe prandaj ne e gjetëm Shqipërinë me një marrëveshje, sa ishte asnjë, një apo dy. Një marrëveshje. Domethënë 23 vjet, një marrëveshje kishin bërë për pensionet e gjithë shqiptarëve që ikën jashtë. Se po të kishim bërë afro 20 e kusur marrëveshje që kemi bërë ne në 10 vjet, të kishim bërë kohë më përpara, nuk do kishim të situatë, se do vija i pensionisti, pa tjetër do vija i nga Greqia, e do marri këtu edhe kontributet që ka dhënë atje. Dhe anas tjetër, çka ne arritëm me Italinë, që ishte një nga 12 vështira. Pra, ky është i gjithë një proces i imponuar nga faktor objektiv. Nuk është çështja a do, a s'do, se s'ka kryeministër në botë që nuk do të rrisë pensionin. Dhe nuk ka kryeministër në botë që nuk të ndohet nga ideja të rrisin pensionet, se këta janë vota. Mirë po, të bësh këtë, pa menduar është njësoj si t'i hapësh një grop tjetër Shqipërisë, më keq se sa ajo e piramidave. Dhe të gjithë këta që dëgjoni ju, të gjitha moshave që ju shfaqen, nga ata që ju i dini me dhëmbë dhe mballë, dhe nga ata që janë akoma me dhëmbë të qumshit, janë të gjithë produkte të politikës piramidave.
din bëj vetëm piramida. Ndërkohë, ju e dini shumë mirë, në vitin 2022, ne kemi dhënë 3 bonuse përveç pensionit. Nga ndikimi i luftës në Ukrajinë e tjere tjere. Kemi dhënë, po ashtu, plus dhe bonusin tradicional. Dhe ju e kujtohet shumë mirë se ju keni qënë, dhe nuk, jo thjesht keni qënë këtu, si që janë shumë tjerë, po që e kanë kujtesën e shkurtër. Po ju keni qënë këtu dhe keni qënë si gjithmonë të vëmendshëm. Ju është bërë koka daule, kur ju doli dikush dhe ju tha do ju jap lek të bleni një gjel në fund vitit. Kujtohet apo jo? Do ju jap lek të bleni një gjel deti. Se Shqipëria dha ka ndryshuar shumë dha dhe juve ju ka ardhur dita ta hani një gjel. E kuptoni tani nga e kemi nisur ne? Ne kemi nisur nga kocka e kofshës të një gjysma gjeli në 2013. Për të vazhduar me disa gjëra që ne i bëjmë qysh prej vitit kur kemi filluar reformën e energjisë. Ne kompensojmë çdo muaj çmimin e energjisë për pensionistët e vetmuar dhe për këtë arsye për pensionistët kryefamiliar ose pensionistët vetëm, që janë çift pensionistësh, fatura e energjisë nuk është ajo që është për tjerët. Sepse aty brenda është qeveria që paguan. Dhe shuma totale është e rëndësishme që e mbulon qeveria. Po ashtu, do me thënë, një çifti pensionistës, që da e them me fjalë tjera, se ju dini mirë llogaritë, 175 kW energji ja u blen shteti. Të gjithëve, kjo nuk futet të pensionet, por kjo është mbështetje. Tani, ka ndodhur shumë gjëra pozitive në këtë periudhë. Prandaj jemi këtu ne sot që mund ta bëjmë të bisedë me ju. Unë e kam thënë gjithmonë, pensionet janë ajo guri i fundit i këtij muri për Shqipërinë 2030. Por ama e kam thënë kompar, do të na duhet kohë. Tani jemi në momentin kur kemi filluar të shohim mundësi. Dhe do fillojmë të ndajmë me ju këto mundësi. Por ama duhet të jemi shumë të vetëdijshëm se çfarë po bëjmë gjithë bashkë. Se kemi nevojë për solidaritet të madh në këtë përpjekje, jo për të ndarë çfarë kemi në buxhet, po për të mos lejuar që mira, 10 mira njerëz, njerëz normal, njerëz që janë rregull me ligjin, njerëz që i shef të marrin sysh sa të mirë veshur janë të mos vjedhin pensionet tuaja çdo muaj si një gjë që është normale. I merë punëtorin dhe i thua, vla, paga jote është 600-700